Kemi parë që ka qenë një vizitë rëndësishme dje në Tiranë sekretarit amerikan të shtetit Antonio Blinken. Si ke pa këtë vizitë, si një vizitë geopolitike, vizitë që rajonion po siguron ka rreziqet e sigurisë, apo mesazhe për të arritur atë çfarë kërkon rajoni jon, integrimin e Bashkimit Evropian dhe në NATO? Mendoj se të gjitha janë nga pak, është geopolitikë, është geostrategji dhe është qëndrim identitet që vini vendit që ka qenë mbështetësi i botës shqiptare, theme dhe i Kosovës në veçanti, dhe naturisht edhe në këtë vizit ishin mesazhe shumë të forta. Ajo nënkupton prezencën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës si një nga faktorët kujdestar më të rëndësishëm në geopolitikën e sotshme. Dhe si tillë duhet ta marrim, natyrisht duhet ta kuptojmë po ashtu edhe me pjesën e vrojtimeve të tyre se si na shohin. Ta zëm sa mundem më mirë dhe a ka diçka që duhet korrigjuar dhe sigurisht në këtë prizëm duhet shikuar misionin e tij, deklaratat që ai pat, dhe të njëjtën kohë po them edhe zyrtarët e lartë amerikanë të tjerë të kanë këtë ujdi, nuk mund të jenë në stilin e deklarimeve të tyre në një formë apo formë tjetër, por politika amerikane nuk ndron. Ato kanë skemat e tyre që janë kanë një erë për çështje të caktuara kalojnë edhe 100 vjeç. Keni parasysh pej Woodrow Wilsonit, pej George James Monroe në fakt është. Ajo Amerika amerikanëve deri në luftën e parë botërore që është diku në vitet 30-ta, shekullin 19, deri në luftën e parë botërore ata kanë qenë qetë dhe nuk kanë hyrë dhe si në marrë me problemet e Europës dhe problemet e tjera. Tek atëherë kanë hyrë në një doktrinë tjetër dhe të intervenimit kujdestar për bëma të thjesht në një farë mënyre të jo të qëlluara, si kur ishte shembulli i konferencës Parisit, konferenca e Paqes, kur dëshironin të ricoptonin tokën e Shqipërisë, ta bënin grim, copë grim dhe gati dhe mos të ekzistojë Shqipëria, po mos ishte Woodrow Wilsoni, që dhe përmena pare gati, jo në vendin që duaj. Prandaj në këtë kuptim e shoh edhe këtë dhe kjo është një çësje për falënderim. Për ne është më rëndësi që të bëjmë punën tonë dhe ajo çështja e ecjes më atëshme është në pjesën e partneriteteve të rëndësishme që pavarësisht madhësinë që mund të ketë Shqipëria dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës ato trajtojnë në mënyrë jashtëzakonisht në një standard ndërkombëtar të lakmueshëm dhe kjo është për ne një diçka që duhet ta kemi si një udhërrëfyes apo një guidelines për proceset të tjera që kanë të bëjnë me Shqipërinë dhe me shqiptarët, pra në këtë rast edhe me Kosovën.